الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال سلطانك وعظمتك لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين تندروار غلزر بسمتار جماتلي حمدي ذف من دريمي تكون مدرسة الله ذو الجلال Salavatet i takojnë Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi wa sallamit. Duat dhe luqet tona të Allahu dhul gjelal janë si gjithmon që Allahu të na ban afve dhe makfiret. Zoti inshallah këtë ibadet të cilin e bojmë, Zoti kabul e ban. Inshallah agjërimin të cilin e majmë Allahu dhul gjelal na i shkrunë në sevapët tona, ja Rabbel Alemin. Këtë mund të cilin mund pra e japim dhe të nditën rrim pa haje dhe pa pije, vetëm e vetëm riza alilla, inshallah Allah nuk na i qonë poshtë mundin, ja Rabbel Alemin. Elhamdulillah që e më rrinëm prap këtë mujtë të shenjtë të Ramazanit. Elhamdulillah që prap takomi me këta ftyrat mira. Elhamdulillah që prap takomi me këtë gjemat. Zoti inshallah nuk në ndanë në dunja, ja Rabbel Alemin. Inshallah Zoti në gjennet të roqo Allah i madhë, për hirë dhe ndirë të Muhammed Mustafas. Ki muj i bereqetit, muj i rahmetit, muj i Kurani Kerimit. Ne do të fillojmë pra ligjëratët tona prej ditë të sodit, inshallah, me ista Allahut dhul gjelal, duke kërku që Zotit të jetë razi në fjalët tona. Duke kërku që Zotit të jetë razi edhe në nejtë më në juve që rrini këto, se zatëm ka thonën Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallemit, të cili njerë, cili person, cili musliman dhe besimtar, merë rrugën për me shku me një mejlis prej mejlisëve të hajrit, e në veçanti në mujnë e shenjt të Ramazanit, Zotin në gjdo hap që e qetë për në gjami, nga një vjet jashkrun se vape dhe i badet ati. Nuk është punë e vogël, nuk është punë, së kërënet, ka dëner me fjallët e tona, si e bojmë, është një pun që Zoti e qmon, është një pun që Zoti e shpërblen, është një ibadet, vetëm me ardhën, me nejtën, gjami dhe në mejlis, ta dishë se me laqët janë me ti,
Ta dish se me laqët bojnë dua, Zoti e pas ka kriju një me laqë, prej me laqë, shumë me laqë ka kriju Allahu Dhul Gjelal. Mirë bo, një me laqë, apo stafat për mujnë e Ramazanit, për me gjlisët e hajrit, e pas ka kriju një me laqë, që me laqës ja pas ka mundësu Zoti ta shiqoje edhe zjarmin e gjehennemit, edhe gjennetin e Allahut Dhul Gjelal, mirat e Zotit. Dhe sa herë që po e shiqoj ka zjarmin e gjehennemit, po bëj ka dua dhe po bëj ka lutje për ka, për mua edhe për ti bëj ka dua. Shtin edhe vetën të i këto, se edhe për ti ban dua, edhe për mu ban dua, për si cilin i cili e ka bo një jetë me agjerun këtë kodë në zetë, në këtë ditë veret gatë, e ka bo një jetë me agjeru, me laqa po bëjnë ka dua, dhe po thoi ka jarëb, ftyrët e agjeruzve, ftyrët e Ramazan live, ftyrët e atinve që e kanë bo një jetë me majtë Ramazan, o Zotë, mos i gjek në zjarëmin e këti vendi. Këtë me laqët qërët po thoi kanë amin, amin, o Zotë, pranoje këtë dua, a ka pun më e mirë dhe më e vlefshme se kjo me laqja në 7 qejtë për pjetë me bon dua, o Zotë, mos e gjek ftyrën dhe trupin e Ramazan lijes. Nuk ka livdim më i madh me të livdu hoxha në xhami ti me thonë filani a shumë imi ti ku dish dhe jap shkrat, ha? Ose ti hoxhën edhe hoxha të jabe vakrat kur dale. Kër dalë për muhabeti, për me zhlizi me dhanën, nuk, valla o gjo së kërtejnë, nuk kam pasë, së më kam pasini, shumë i miri e këtë i ki, edhe pak, Zotë në zhala në arun për kibrit, o Zotë. Në zhala Zotë i për mendje madhësis në arun, ja, rëtë belarimin, edhe këtë dilësht i pak, edhe kundrët së ngërmucësh me i veshën. Se dhe me ke e, këshjetë, po është ka folja i për mu. Me laqja në 7 qjejtë për bjetë, po ban dua për ti. Për ti që agjeron, gruje keve apo burë keve, iri keve apo plak keve, po bën dua dhe luqe, vetëm qatë dua e banaj, vetëm qatë luqe për e bëjka për këtë neve që jemi të bu këto dhe në gjitha vendet që të bohën, dhe në gjitha vendet që majnë Ramazan, po bëjka dua dhe po bëjka luqe, ja rëbë, mësë shtin këto në zjarë në gjenemit, se ki vendin e ka këto në kënanën e gjatë, kuana e gjatë në gjennetin e Allahit Dhul Gjelal, me laqët prapë po thoi kanë amin, e Allahit Dhul Gjelal po ju thoi ka me laqëve, oj me laqët e mija, dëshmoni, dëshmoni, dëshmoni se aj që e ka bo një jetë prej sifiri me agjëru, deri një iftar në këtë ditë gatë, ditë e nëzëtë, ditë e loshme, e ata sidomos në nështa që porrim në rhije, do që po fline, do në gjatën në majtë në përhije, do rrëth duvarit, e do rrëth lumit e në saraj, e rrëth detit, dikush, ape e ma letë pakve kemi. Po, ato që punojnë të nditën me kaci, shkarkojnë dhe ngarkojnë malterë, ata që blokët i rënitin dhe punojnë ndërtimtari, ata që punojnë tokën dhe e ka bon jetë me ninu Ramazan edhe ka dalë me punu tokën, ata aj me laqe edhe parat ban dua, ja rëbë gjënetin nasim ban jase, nuk kam punë e vogër kjo, Allah i madhë, zatëm Zotin për ate ka thanën, këjtë punë të janë të birit ademit, ati ja kam lanën, vetëm Ramazanin e kam lanën, fe ene e gjzibihi, kështon Zoti ka thonë, unë e shpërblej me këtë, unë me këtë shpërblej, kur kush qëtër kush jo, andaj muslimoni do të mburët, kur të andije këtë hadis të Muhammed Mustafas, që ka thonë në hadis këtë si Zoti në gojën e Muhammed Mustafas, në të burët muslimani, letë rritët muslimani, letë ishtot imri muslimanit, shqirë që e kam rri me laqët në 7 qjej me ban dua dhe lutje, njoni ban dua mës me gjekë zjarëmi që e nemit, krytë me laqët qjera, krytë me laqët qjera, jo nja e di,
prej njave deri në fund që i ka kriju Zoti, këtë bojnë istikfar për ti. Ja, rëpruje këtë, se gjunaje ka bon jetë me pi, me majtë Ramazan, s'popi duhan, cigare, edhe duhan gjive, Zoti, shala se va, po, Zoti. Se na e dim, sa të dushkruje në dalot duhanin në restorane, e ka kalë nër tavolinat e majtën. 5.000 euro dënimi, nuk e ka gajle. Nuk e ka gajle, bile dikush t'i gaja që të qërësi të vjenë në komisioni këton që e meri, vesh t'a kalin e arë, mësë më nalë prizat zotit. Edhe anë i kalë, ja be tavlën, tabakin, ja be. Ama sot e ka hek tabakin, cigarët i shef këto. Unë e s'po du me këtë me thonë se, e, jeli, halal, apin, njësat mund, ja, nuk hinë këtë temë. Ama po du të bëmë cigarët këto e ka paketin e cigarëve dhe atë, shka e kalë. Qibritin a ketë qka ke, edhe veç e këshirin gratin i meri selë, ndorë, selë në gjatë e në shmajtë. Kjo ati shka do me thonën, vallaj se vapa, pasha zotin, zotin shpërblen me ketë. Inshallah ki mui Ramazanit bandë se bepe kejtë e lini. Edhe mas Ramazanit, jarë për alimi. Pra është një punë që zotin e vlerëson, zotin e ngritë, zotin e pse vape. Edhe nga dal në tu hinë temën, në temën e Ramazanit, zatëm sot edhe nesër kemi këtë gajlje dhe këtë dërë disa nga temët, disa nga pikët të cilët neve në interesojnë për Ramazan. E pika e cila është ndoshta e para, pika është pika e parë, pse agjërojmë, pse nuk hamë edhe spimë, a thuë. Një mujdit mës me angre, mës me pi. Pse e ka bo Zoti mës me angre dhe mës me pi? A thu që nështë prej frigës mës po hargjot haja, buka edhe uji. E një mujdit këtë dunjaja me majtë Ramazan me pru balansin dhe me këtë mës mu hargju. Pse? Për para, në konë, në 80-ën, 90-ën, kur ishte me kera naftë, kur s'kishte a benzinë, shka s'kishte sa glamë, sa duhet, në isha në studime, po kur visha këto, me atë kerin, me atë të kerin e vlasnive në katon, dënere, do të me shku në qitetë, sot me shku, jo se numërin e kemi tek, sot vetëm ata qiftë të dalin. Subham, pse s'kishte sa duhet, a thu Ramazani, a edhe këtë rol e ka, për shka? A e ke vetë do njerë vetën, pse po një nojune? Pse po rritë pa buke dhe pa ujë? A e ke vetë do njerë vetën? Mirë po, paraset të vazhdojmë të kjo pikë, unë një qëtër hadis dhe aceke i cili gjumon e ceka e përmenda pak, e vazhdoj prap atë hadis dhe kthena të kjo pikë e cila është e rëndësishme dhe kemi nevojnë që abojmë vetë vetës. Që Zoti i ka thonë Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi wasallamit, ja Resul Allah, o i dashmi Zotit, o i dashmi Allahit Dhul Gjelal, unë e natën e Ramazanit, natën e partë Ramazanit, edhe natët qera i këshiri ropët e mi. Zoti na përcjell neve, jemi në radarin e madhris Zotit 24 orë kamerën të në onë, ha? Në ta në onë kamera, me shluqat kamera në shte i kati, jo ka unë, unë edhe unë i mati fjallë, se e kamera, mës dëjnë lapsus, mës dale, me shlu kati, vetëm ti me ta majtë kamerën, edhe të kemë ojdisën, pak më rujtën, më këshiranës, ojdisi pantullët, regullovë pak, se kamera, se ku me ditë ku shkon kjo, kjo nështë atë dirë në YouTube, edhe ku të dilë shte i, ja ka një matë të nalë, një matë të poshtë, të iski e merak, e di une, edhe une s'kam merak, qashtu, pak më mirë, edhe regulosh, drejtosh, edhe para kamerë, palosh, mashallah, shumë i mirë, vetëm zda këthesh kamerën që të nënë me nërë prishën, me nërë prapë që shemi kanën, apo, në në radarin e Zotit, 24 orë në kamerët e madhëri Zotit i, e te edhe une, ata nuk lonë, asë një gjest pa ta regjistrua jo kamera e Zotit. Këti regjistronë. Se cilën punë. Edhe ato kamera nuk janë si CD-et, grithët edhe mos si qeta jo. Ja. Nuk janë si ato USB që prishën, po prishën ata për të kanë njerë, po shkatëronë. Ngelë, në në radarin e madhërisë Zotit 24 ori je. Ta, jo vesh Ramazanit dhe jashtë Ramazanit. Për cilë, a, me bon shembëllu.
I me kërtu shkushti për iftar, dikona ka Kosova, ka Tetova, Gostivara, nanën e Karadakit, Natana, në Shqipnia, në shtetin, në vendin tonë, se na imi këtë këti që ati vendin, shala sotë, gjithë njerë dhe për gjithë morë në bashkon, jarë për alimin. E zote ata të zilët janë nda dhe janë asimilu Allah, inshalla, ja, Rabbi, këthen në të vërtetën, ku jemi edhe na këto, se neve na gjek dënere, na gjek zemra dënere, për do tonë që janë nda dhe janë asimilu, kanë med në Greqi, dhe ato ndështë asedin se shka janë, me kriqa në qaf janë, zote, inshalla, ja, Rabbi, na i mundëson që një ditë prej ditëve, ata kriqa të hekin ata. Ju e dini një jetin për kë e ka fjallën hoxha, për kë e ka gjëllimin. Zotin Zhalla, ja, Rabbel Alimin, na i mundëson që jemi të sinqert ndaj vetë vetës dhe ndaj gjithë vlasnive tonë, ja, Rabbel Alimin. Këthejnë atë hadisi Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi wa sallamit. Të atë e cila thamë se Zotin ka thonë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallamit. Mirë po, unë e di se ju i një të e pritë, o që shka keqë ajo të shkua gjenë të tofë, me kërri të shkua dhe ajë pina tonë blindirat, thot, të vënd me dritët e gata, dhe me ke policijën të matën, të i pinë 100 me nërën 50 be. Pse kamera për registruan, të utë, kamerët e Zotit janë shumë më të rëzikshme, shumë më precize janë, nuk loni mësin më të imëtën me kalu, kur gjallë. Që ka thonë Allah i dhul gjelal? Dhe ma të skutu minë warakatin illa ja lemuha. Kamerët, dhije Zotit, edhe gjeth në vesht, sa kalabalëk gjeth, shka thahën prej penve, bin, edhe gjeth që bin, qish bje ajo gjel, qish ka mera, këtë është në diturin e Zotit. A ka me ranë shpina në bark, a anë është ka me metën, a ka me u derdhen a i gjethi pi shumë që është tha, ka me u derdhen. Thot në diturin e Zotit dhe në kamerët e madhërisë Zotit për cilët krejta jo. Thot Muhammed Mustafaja, Zotit natën e parë, po i shiqoj ka këtë muslimanët dhe po ju thoj ka me laqave, oj me laqët e mija dëshmoni se ja u kam falë gjunahët krejtëve që e kanë bo një jetë sante me bo Ramazan, me ninu Ramazanin, e kanë bo një jetë me agjëru, Zotin Shala Jarob, ata e vlatë të tonë, tritë të tonë, mozët Allah në kodë dë një që nuk ninon, inshallah Zotin ju dhe zonë, Jarob, belalimi. Këtëve ja u kanë falën, vetëm janit nuk ja fali, aj që banë shirkë, nuk ja fali gjunat, këtëve ja fali ata që kërkojnë me ja fali gjunat, në përjashtim të katërve që janë mjesin tonë janë. Inshallah nuk janë pjatin dhe jarëm, edhe inshallah dhe jusin i pjatin. I kanë thonë ja Resul Allah, kush janë ata katër, ka thonë Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi wasallam, i ka thonë, i pari është që Zoti asë në Ramazan, nuk ja falë gjunahët a i cili rakijën nuk e le, vazhdojnë duke pi rakijë, nuk ja falë Zoti ati. Dhe i diti, akull validejn, a i cili razijë, nuk e ban babën edhe nanën, e ka idhnu, e ka lonë natën mazdarke, a idhnu me babën të shkatë një muhabet, ja muhabet i domaqin lëkit, ja muhabet i kolletës, ja muhabet i argjimeve, ja kujt ju në shka, shembul baba i ka thonë, po argjon shome dhe kja idhnu, ja ka plas derën, ka shku kara me flitën që të rëndhom, e ka lonë babën të idhnu shumë mazdarke edhe nanën me flitën, i ka gjithë sabaj, i ka qilë sabaj, ki i dhënushëm me babën edhe me nanë. Ja unë ka prish qefin ati në vedive, Zoti Dhul Gjelali ka thonë Muhammed Mustafas, ja Resul Allah, ka lëzojë unë me të tënë se këtë në vesë janë fali gjunahët, gjithë natë në të bojë dua, gjithë natë në të lutët, gjithë natë në të valet, dua në kabul, nuk ja u bëjtim. Zoti në arrujt, ja Rab. Allah inshallah në arrujt, ja Rab, alemin, i mbrojt rinin ton, ja Rab, alemin, andaj të kjo bikë, unë e ju thëmë edhe babalarve ju drejtona. Pështash, se ka thonë hoqa, si shtamë barës mësë dila, kush kështë të shmija hoqa, se ka thonë, jo, një puna, mësë ja bërë kur punën, se baba gjithmonë ma i pjekët, gjithmonë ma i meqëm, gjithmonë ma i dishëm, anë se gjalli ka fakultet, baba është ma i dishëm, gjithmonë, babës ju kësha drejtu më këtë bikë, mësë ja bërë të humë në kur gjallit. Se peshqipni se
nërsa s'po duron gjallia, s'u duron shumë, e mësja te pra, me ta bo që ashtë dhe, mëzët Allah Zotin mës me abon kabul duate dhe lugjët ati. Po, dije pa, kruje interesin gjallit të tanë, para njerëzve dhe para madhërin Zotit dhul gjelal. Zotit këtë vishala në runë. Dhe në mbro një arë bëllarimi. Po du thom shembul, me këtë që i thash që i babalar dhe për i shti baba e di se gjallin 25 kile, thesin 1000 qash, ma shumë së në qonë. Anështë rritë në qitet, a i kur s'ka vënd dur t'i ka kitë gishtët e e hold gatë. A i samzu me bajten. Ki i thot ngarkojnë 60 kile thesin, o babë, së në qoj. Ja si më s'ta ngarkojnë s'ta bëjnë halal, subhanallah. Lemër e rahat, te a vetë për dhe me qitën për razisht donja, po lemër a nërë 25, të në të kthej, bratë 25, të t'i bëjnë, pëse e ngarkon ti, mëse ngarkon shumë. Se mozët Allah bonë shtë të i sebebë zotis ja pranon duat dhe luqet ati. Dhe e treta, kati ur rahëm. Që është e rëzikshme kjo. Për fat keq, ndoshtë atë na kjo ka morhov shumë. A i cili i ndërpret lidhjet farefisnore. Kjo është pikë shumë e prekshme, mirë po ndoshta na mormi pjesë do njëherë këto. A është pikë shumë e prekshme, lidhjet farefisnore me i këputën, me i këputë, me gjallin e dajës, me dajën, me tezën, me kushtërit mës me hi, mës me dalë, për një megje. Ose ka bijikin, derën, e madhe, e ka shti pak tek ne, pse ka e, po zmanajs nuk e do të me në vetën, e kojnë një në shka, që 5 vetë nuk folin. Që 5 vjetë nuk folin kushtre babat vlazni i kanë, nuk folin se ka pijikin e pas ka ngrep pak, de ma tek ne ka ke, anive së subonqa, o pasha zotin as ka pijiki jot as ja ti nuk ka, i Allah i ta, se te ke i medik edhe aj ka medik, trapa i ka pijiki ka me metat e, edhe vlat të ju kanë medik, a i ka pijiki që ate i ka me metat, një që mëse kje gajle se s'kje me marë të vorët, vetëm që finin kje me marë, shloje zemën, o musliman se Ramazana, shtrinja dorën ati, akrabas tanë, ani mozot Allah, që edhe në këputjen e lidhe dhe farefisnore dhe merë pjesë, po edhe merë pjesë të edita në razin e babës e nanës, i a i dhnu me dajën e vetë, nanës i ka thonë s'kje më të dajtë, s'ka një shkallip të i, ka kësi raste, ka ardhën burri plaki, o, që kam i bo me vlatëve gjenve, nuk e shlojnë grujën, nanën e vetë, grujën teme, faktikisht nanën e vetë, nuk e shlojnë me shku të vlasnit e vetë, se janë i dhnu punë biznisi, di shka dhe i kanë thonë, si që kojështë i mohiqë mës në hajde. Shka i dhu këti, kërve në Ramazani, unë e ga o gjemë me Ramazani, në safin e parë, me laqë së të mbolli, thuti që ki asë bubrecët nuk i shkelë, ja, ka hoqë, unë e të jedi që shja, e unë e di jama, lafët që po i ndi dhe mua betët që po më vinë mirë, se po i këput lidhët farefisnore, o burë. E a i cili këput lidhët farefisnore, që ka ka thënë Zotit për mes Muhammed Mustafas, a i cili e këput lidhën farefisnore. Rrugën, lidhët farefisnore, është si një rrugë. Thotë Zotit ja këput rrugën për gjennet ati. Nisë të jetës të i, ama ta dishtë se dikun e kjetë këputme. Edhe kje me metën, në qërë soka kje me metë. Në murë fëtira ka me të mbështetë, që Zoti ka thonë kështë, a i cili e këput lidhën fërëvisnore, une ja këputi rrugën për në gjëndet, Zoti në shala në arunë neve, ja rëmë. Zoti në shala në i bandë në sipë që edhe une e di se na gjematli, na që falmi, bëjmë namazën e di se na nuk i bëjmë këta puna, ma që do një herë ndodhë, të ne e mi i dhënu me t'i kanë, e sonë të mësë harro para se me bëjmë iftarin, për dirësit bile, shko është rinja dorën, se zonë, a ma gjo aje ka të bru, punë e dibe se aje ka të bru, se ti je me lagje i mirë, shtrinja dorën, sprish bunë, shtrinje me dorën, na është, ani, këtë të i fajet meri, ama dije se, ka thonë Allah i dhujallë për mes Muhammed Mustafas, a i cili e shtrinë dorën, vlavit vetë ja shtrinë dorën, sa gjunahe ka Zoti ja falati, ju vetë, i vetë Zoti me lagjet, edhe a i mësë mirë të jedin, ama i vetë me lagjet, oj me lagjet e mija, o pajtun di veta, po, u këzohen me lagjet, po këzohen, në që se pajtohen di akraba, janë idhnun me zveti,
edhe në pajtohen me laqet për gëzokën. Zoti mësë mirë të edhi, për i vetë ka oj me laqet e mija. Shonë gëzushëm për ju shofë, shka keni? Ja, rob, u pajtu në akrabajat me sveti, shikire, elhamdulillah, Zoti për i vetë ka oj me laqet e mija. Kush u bon se bep? Filoni u bon se bep i pari që ja fali këtë gjuna që i ka bon. Këtë shkelmët që i ka shkelën, ja fali, ja fali. Ata me, fërëndes, me laqet, këto për i thëjnë Zotit, Zotit shka i thot, oj me laqet e mija. Dëshmoni se, qaj që ja fali, ja shtrini dorën, këtë gjunat, shka të kete, letë kete, këtë paket, a i din parlament kër paket, kër për i votojnë, a di për me na shkelë, neve gjithë mund me paketa na kanë shkelë. Këtë mini paket i kanë shti, një të mirë, një të livdume, një të shindë shame, edhe të na paket i kanë ngrejt dur të tonë, me paket në kanë shkel, me paket në kanë dëmtu. Kërejt gjunahët ja pashabon afe dhe makfirat, kështon Zotit Dhul Gjalil bëjdot. Dhe e katërta, edhe e fundit faktikisht, në këtë që Zotit këta këtimve katër personave nuk javë banduat kabul, istikfarin nuk javë pranon. Dhe e katërta është nuk folë me dikan. Njona e ke e trejta lidhjet farefisnore nuk guxon. Dhe e katërta edhe më gjan, edhe më e përgjithshme, mës me folë me dikan. Në majtë kryje në anësh, a i kjepë selam të jasi. Në saftë parë o gjo me dalën, dilë pëse ka vend. Ja, ja, kur dalë jashtë, pëse vez dole, pa të vend i shafështë. O gjo, kushke atej, ku. Kushke nga ti që ati. Pune ati në nëretë në dunja nuk i folë, një me nëretë në dunja. Te i këto për më shonë, për shkonë që shpodosi, a gje, a, pa shas zotin. Qatë në dunja për mena, ma nëratë mëse për mena nëratë në dunja së në folë, që pa shas zotin ki e me këci, ki e me këci së këra ta cullë, ta dindirekët, dindirekën, që ashtonë thojnë përbara. Që ashtonë ki e me këci, ishë mëse ki e gajtë. Mëse me folë, me një musliman, me një vla, pa kur një sharsebebi, ta dishë se zoti duatë dhe luqët nuk i pranon. Dhe dalmi të ajo e cila, të ajo e cila neve pranë, neve ma shumë të edhe sa të nga interesonë edhe do të vetë vetës që a bojnë këtë pjeqi. Pse agjerojmë? Pse majmë Ramazanna? Pse gjithë këtë kodë në zetë për e majmë Ramazanna? Pa dalë pak pitemi gjenjani mas iftari, mas kohës iftari, mis gërinë do shtë një prej shokve që ja kishtonë numërin, anë shtonë në gjami, për në vend në shtetët. Prap në alhamdulillah do të me thonë, alhamdulillah që e kemi iftari në 8:20, asa? Shembu, në 8:20 iftari. Pa aj pish shteteve skandinave, ashtu më duke për po, sa glamë spedisë, bashkë për cilis shtetë, për më shkruun, në viber të ka hosh një pish që e kam. Thash bërë, mas i bom iftar, iftarin e parë, zatë më katonë, gjithë mund të vlaznia, tru që kemi bom, inshallah, dhe ju gjithë mund një arab nuk ju danë, zoti. Edhe neve, në këtë dunja dhe në atë dunja, ja, Rabbel Alemin. Thot, jam në filan vendin, thot, iftari është 21, kështom kujtojt, e 59 minuta iftarin, 10. O gja, ka diqish mundësi iftar me bo me juve? Kështom, thot, vallaj, billaj, tallaj. Shka i thashun, ama, shpejt mu kujtua dhe mu e lamdo i la, ka dërnjare zoti, ndimon, në landu i la, shka i shkrujta, unë e shkurtja, një shkrujta se e njof njërin shumë mirë, e njof, edhe shka i shkrujta, thashtë, ti po do me mora që, po do euro me mora që, a me ninu me dinar. Edhe kështë shkrujta, o gjo, vallaj, allah të koftë, shumë shpejt dhe ma këtheve, thashtë, që gjo, më të gjithë zdi, si të dushajt e dinar merë, këto ninu me neve me dinar. Po inshallah Zoti si do qofte dhe atinve ja vlecon inshallah. Se edhe ata ngurbet na kemi një numër të madh e vlad, vllazni, miqasi, familjes që janë punojnë na për ngurbet e kanë punën e ran. Zoti inshallah ja vlecon edhe atinve ja Rabbel Alamin. Pra ndalmi te pika e jon, pse agjërojmë? Për çka s'ham edhe spim? Jashtë Ramazanit ham, shumë rahat e kemi. Vëtëm e kemi të ndalush me harame mësë me bo. Mirë bo, mërënda Ramazanit, në Ramazan, edhe atë halal që e kemi jashtë Ramazanit, në ditë Ramazanit e kemi haram. Ujë jashtë halal me pi,
ditën e rënë Ramazan nuk e pe me të dhonë sa me të dhonë ti mi të dhonë në dikush të që e ke bon jetë sa gomë, se ata që janë pluhash mi zatë ma të pohanë në për të kafe për kafe të në shkup edhe pitonë dhe për fatë ke qelë për imajnë edhe ata për dalin për binë bile gazeta një unë i kishtë nu mës mu pa, anë, anë Allah i shef edhe për te gazetave, edhe për te perdeve të zeza, edhe për te gjamëve të zi që i kebon, Zoti i shef gjithë shka. Me të dhonë 1000 euro, një pikuj për je, ja dhe Allah i sën e pi, po një pikuj për jaja nuk më i. Pishkajt kjo atë u vjenë, tu mor abdes të, më falni, tu mor abdes një pikuj të ka shku kitë të ngaren të hoxha, atë imamja, katë, shka me bove në pikuj, i bo me rak i tutën, a di shka në kjo iman, i tutën të ka hi tuta dhe frika se qkoj një pikuj, o që shka me bo, kur gjo nuk ka, ka harru fëmija, gjithë ditën ka gjëru, në këshon gjësore para iftarit, gje, ka mor me hongër di shka, kër i kanë kalzu, Ramazan e ka fugën a shka konë të hongër, edhe ka njës me kajtën a shtri për toki, ka njës me kajtën, pse kjo ato, pishkajt ven kjo, pse s'po pi uj, a pe vetë vetë ndërën, se pe s'po pi uj, pëse s'po habuk? E para, shumë ka, shumë faktor ka, po e para është, se njeri ju është i kryum për një pjesën, prej di pjesëve. Një pjesë është e dhevit, prej dhevit, dhe një pjesë është përbat njeri prej dhevit dhe prej shpirtit, ta dip. Këta dhja e kanë që njërin të funkcionoje, se Zoti kër e kryoj Adem Alis, ato sramin e kryoj, si kur që që e kryoj, pra 30 metrë, si pas hadisëve të Muhammed Mustafas, që thot 60 brila, 60 brila janë 30 metrë, i gatë që ashton, nuk ka lëviz, po Zoti kër thënë Kurani Kerim, wa në fakh në fihi min rohina, ne i frin nga shpirti jonë, ati, i dham shpirtin. Kër ja dham shpirtin, lëvizi shpirti dhe para pun që bani, teshi. Kër teshi, tha elhamdulillah, pra, prej dhevit, që dhevi toka ka nevoj, uj, gjithmon ka nevoj uj, e mil një drez, ajo dreza ka nevoj të ujitët, e mil grunin ka nevoj të bjerën shi, e mil kolomoqin a lullet dillet, a keshka mjel, apo duhan që ata që mjelin, ajo ka nevoj të ujitët, ose të bjerën shi, pse është prej dhevit prej tokës, kurse shpirti është për diçka e cila është nalt, dhe shpirti ka nevoj njëherë një vjetë të ushqehet. Me qka? Të ushqehet duke undalë prej ushqimit. Shpirti kështë në ushqehet. Me ibadet ushqehet. Shpirti ushqehet duke undalë, duke indalë. Me gjithë se shumë faktor ka të kjo, pëse s'hame dhe pëse s'pim. Shpirti kështë në ushqehet. Në këtë muj, komplet një muj, 30 ditë, dikush gjeka hangër. Me shfar fetvaja Allah i shala raziko, Zot i shala gjithve në dhëzoni, ja rëbë bëlalimin, nuk du më të him në ata dilema, në ata mesele, 30 dit pra, si kur që shanë shtakvimi, jo në është mujë Ramazanit, 30 dit ne ushqim shpirtin, 30 dit ne edhe vetëmi vetën, pse agjerojmë, e agjerojmë ne me e bon razi Allahin dhulgjall. A ka Zoti nevoj në mës me hangrë dhe mës me bi? Nuk ka nevoj Zoti në mës me hangrë dhe mës me bi. Po Allahin dhulgjall ka bon e mërë kështo që të bod një remont në trupin tonë se ne shpesh herë i kalojmë kufit. Që ka thot Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi wa sallemi? Thot, nahnu kaumun. La na'kulu hatta najur wa idha akalna la nashba. Jemi një popull, jemi një ummet që nuk ham derisa nuk umtohemi. Kur të umtohemi, kur të ulmi me hangër, asnjëherë nuk e teprojmë. Ne kësi popull jemi. Inshallah Allah i dhulxhal na bën prej atyre të cilët pastrohemi këtë dunjë, ja rabbel alamin. Ramazani e ka edhe për sjelljen pra. Aje e cila pse agjerojmë për cjellin nga Allah i dhul gjelal. Edhe në gjithë moment, për atë Zoti ka thonë, unë e shpërblej ata, unë e shpërblej, unë e ju jap atinve Ramazan gjive. Pse? Ata Ramazani gjithë shka,
është ndoshta mundet të bëhet përsinje dhe faqe, ama Ramazani nuk mundet. Ramazani nuk mundet sa përsinje, sa përfaqe, se mshel është shpinë në katër murë, në mshel derën, edhe ngohë poshtë të hangrë dhe të bi, kur dilë që jashtë, bërë se je me Ramazan. Ama Zoti që ka thonë për Ramazan, Ramazani dalon për i këtë i badetave, se këtë popujt kanë ninu, kanë ninu Davud alihi salatu azrami, një ditë po, një ditë jo, kanë ninu, Isa alihi salatu osram, Beni Israelet kanë ninu, 7 dite kanë ninu. Pse kanë ninu 7 dite Beni Israelet? Ata kanë demonstru, kanë festu për qlirimin e Jerusalemit, për qlirimin e ati Kudusit, që sot është në dorë të jahudive. 7 dite Ramazan kanë majtën, për shka? Hamd Zotit i kanë bë, shukur Allahit dhul gjelali kanë bë. Edhe kjo është një prej pikave që edhe për neve vlen, se edhe e shef hajën, shkon pazar nga rkosh edhe blen harç për shpi, edhe i shef me patligjana, me pjeshka, me shka blen ti, edhe i shef edhe suni ha, shka do të thojsh me ketë? Me ketë do të jara belhamdulillah, jara potadim, hamd edhe shukur, se kur pe i kemi, kur po kemi, ndoshta s'potadim, e shtëj edhe i këshir, e së ba, e mukon, rogjone, e disit, një kile bjeshka e këshon, e dia, kur ti keshe bërbara, se ka dë njerës për jadim, mës harro se ka dhe fukara, dia pak edhe fukarave, ta pëshet kjo dite gati dhe nëzet, s'ka me hangër, me pi jo, ta dish se, dikush edhe jashtë Ramazanit është ta gjërushëm. Ta dish se dikush edhe kusan Ramazana i s'ka shka ha. Edhe kusan është Ramazan, dita i shkon a han saba apo nuk han saba. Dikush do gjotë të na nuk ka. Wallahi, billahi, tallahi, të na ka që qështo. Ashtë Ramazan, edhe në qovë se dikush do me bon dë një sevav, dë një sadaka, kërkoni do familje që janë në për lagjet tona, na për lagjet tona ka moska, kërkoni do një pa, do familje dhe t'i shifni, me një dhomë 13 antarin, me një dhomë 13 antar. Shka kemi thonë mas kësaj? Kemi thonë, ja rëb, vallaj, billaj, se pas na ditën, këtë po dijen, po shifën, Ramazani këtë zatëm, edhe këtë e ka, me a ditë fukarave pak, për atë e këshire, tre haje jashta edhe për e mbili, se sot zatëm edhe dita e dita, po dita e parë ligjeratës, edhe ka dënere, dita parë edhe dita, po edhe e treta, deri sa po në mësot neve, ai organizmi, gjithmonë po kemi probleme, masi une po kam probleme ma i ri, sa glam të ma plesh nështë adhe, edhe ma shumë kanë probleme. Zatëm edhe me ketë, Me këtë edhe për e mbili, mi që këtë që po du të përcjeli dhe të them në mesin e juve, në mesin e gjematit, në mesin e besimtarve, se Allah i dhulgjali pra jashtë dhe Ramazani tre haje i kalon, kurse në Ramazan e vetëm iftare dhe sifir, edhe kjo që këtë të reta, kua që këtë të reta në Allah i mirë, te i shka kije, une që kam, a qëti që ka, ruje edhe daje anësh për atë që s'ka. Edhe shko jepi ati, jepi sadaka, se ki muj është edhe muj i sadakas, muj i fukarave, fukarat në këtë muj pritin të dera, kush për javre e derën. Ja është ative fukarave që po vinë s'pën alon ratas më falën, dështë ato. S'pën alon ratas më falë këto, ama do nuk dalin, do juvdove ju jenë marë me shtëri i dorën, se ka thonë Muhammed Mustafaja, jedul ullja, hajron min e ljedi sufla, dora e cila rrë për mi, është më e mirë të Allahu dhulgjallë sësa dora e cila shtrinjët. E a i cili e di, ja di manan, ja di kuptimin, a i shëmëran e ka me shtri dorën, se i venë ma, thot, o që më mirë kulmi shpijes me mëran kryes, a me dalë me shtri dorën dikuj. Ka dhe piktinve, e kërkoni këto gjëmatë, kërkoni këto fukara, kërkoni këto familje, kërkoni këto dashamir që janë ton, prej gjakit ton, prej mishit ton, prej fez ton janë, kërkoni se vallahi billahi razine Allah i kini me e gjetën qati.
Zoti inshallah rrazin e vet jarrë dhe shlontene. Inshallah Zoti shlon rahmet bra. Pra ki muj këtë mirave është edhe muj i Kuranit, edhe një rigja kur të lezot, në qovë se ka mundësi kur të lezot, bërë në Kuran, mira më zbatë shumë zhurmë, se zatëm edhe kur të lezot, Kuran është farz me uni Kurani. Allah inshallah është rrazin, pra nesër e vazhdojmë. Lillahi l-Fatiha.